është lënë në mëshirë të fatit, e ju me I gëny fëmijët edhe po I mbështjellin këto farë sukseset, si sarme. Nuk është shembull I mirë, mendoj, sidomos prej ministrës Nagavci. Shikoni këto fotografi edhe këtë postim. E këto fotografi janë shkripur dje gjatë provurimit së çerdhes e cila është mbrapa meje, e ku prezent ishte edhe kryeministri në detyrë Albin Kurti, së bashku me ministrin e arsimit po ashtu në detyrë Arberien Nagavci, si dhe kryetari I komunës Qemaj Lalio. Mirë po ky objekt I cili është mbrapa meje, dikur ka qenë institucion parashkollor, mirë po për disa vite u harrua u la në gjendje të mjerueshme. Ndërsa dje u përurua si çerdhja e 5 e qeverisë Kurti në komunën e Shtimës. E sot kemi ardhur në komunën e Shtimës për të takuar Kimete Hoxhën, e cila ka menaxhuar këtë institucion dikur për 9 vite radhazi. E çka ka ndodhur? Ndiqni historinë në vazhdim. Objekti, institucioni ka funksionuar prej vitit 2012, në shtator është hap, dikun me 15 ose 17 shtator nëse nuk gaboj, me 11 tetor të vitit 2012 kam fillu on aty. Objekti ka funksionu deri në nëntor të vitit 2021, unë e kam menaxhu dhe kam qenë drejtorish në atë objekt, në atë institucion. Edhe u çudita edhe unë si jo, kur e pash që është përuru si objekt I ri, objekti 5 në Shtime, objektin fjalë për cilin po diskutojmë, aty në vitin 2021 që e kemi dorëzu na, do me thonë e kom dorëzu unë, I kom dorëzu qelsat, është lënë në mëshirë të fatit, I keni edhe fotografit ku është demolu gjithçka, me lodra, me objekt, me gjitha. Pastaj këta qeverisja komunale e kanë gëlqerose, I kanë bërë disa ndërhyrje të vogla, edhe e kanë përuru si objekt I ri. Faktikisht ai është rifunksionalizu, do me thonë. Pse është lënë në gjendje, Kimeta? Nuk e kam qartë asone, nuk e di pse. Shumica e institucioneve që kanë qenë ekzistuese, këta I kanë lënë me u demolu, pastaj po I gëlqerosin edhe po I përurujnë si objekte si suksese tëre. Nuk është mirë, unë mendoj, sidomos Ministri e Arsimit, me u thirrë në diçka në suksese të tjerëve. Na e kemi për detyrë si përgjegjës, si punëtor të arsimit, për brezat e ri, me ju tregu qysh punohet edhe qysh ndërtohet diçka e ju me I gëny fëmijët edhe punëtor të arsimit, me qenë I shembull, një model I keq, kisha me thonë, për sistemin e arsimit në Kosovë, me gëny me mbi sukseset e dikujt tjetër, me u thirrë edhe me I bardh, me I përvetësu si sukseset tuat. Unë nuk jam kundër asnjë institucioni, asnjë suksesit, kujdo të qoftë, sepse unë e kam veç një adhe, edhe adheu jem është Kosova, vendi ku jetojmë është Shtimja, fëmijët e mi rritën këto, edhe çdo sukses na e gëzojmë gjithë bashkarisht, pavarësisht bindjeve partive politike, sukseset janë për të gjithë dhe I gëzojmë të gjithë, mirë po nuk është shembull I mirë. Mendoj, sidomos prej ministrës Nagavci, nuk e kam prit këtë, që ajo ka me u thirrë në sukseset e të tjerëve me I përvetësu si sukseset veta. Unë e kom pas një projekt cilin e posedoj hala, që e kom vizatu vetë se qysh ka me u rimodelu dhe mu rifunksionalizu objekti. Drejtori aktuali I arsimit, ushtruesi I detyrës, e ka marrë atë plan prej meje, edhe nuk e di çka kanë bë, nuk e kom pa objektin qysh është modelu, çka ka ndodhur aty, mirë po me sa e kom pa e kanë mbyllë edhe derën emergjente, cilën na I kemi hap, edhe është shumë e rëndësishme për institucionet parashkollore, sidomos edhe për institucionet e arsimit. Pastaj përveç kësaj, du me theksu që ministrja është mirë me bë dallime, me pas njohuri bazike për konceptet në arsim, sepse gjithmonë ju referohet si qerdhe nënkupton moshat prej 0-9 muaj deri në 3 vjet, kopsh nënkupton përfshirjen e fëmijëve prej 3 deri në 6 vjet, dhe institucion parashkollor është kur I ka të dy këto koncepte ose të dy këto grup mosha në institucion, do me thonë thirrën institucione parashkollore, që po I bie që ka ndoshta mungesë njohurive bazike për konceptet si funksionon arsimi prej bazës, do me thonë prej ku janë institucionet parashkollore. Po I mbështjellin këto farë sukseset, si sarme, kisha me thonë popullorçe, edhe pastaj ai po shkon edhe po I përuron ato gjëja se sukseset atyne vendeve, komunave ku ata I udhëheqin. Edhe për këtë objekt stafi dhe kërkesa është bë, po e ka pengu dikush ministri, unë posedoj dokumentin me cilin e kam bë kërkesën Ministrit të Arsimit për me rrit stafin për objektet
cilat janë në komunën e Shtimës. Është e qëllimshme, unë mendoj se është një zinxhir i njerëzve cilët udhëheqin me komunën, me shtetin, cilët manipulojnë me qytetarët. Katastrofë, me thonë, çfarë kulture, çfarë modeli, çka jemi na atu bë për brizat e ardhshëm. Kjo është shumë shqetësuese për mua. Çka jeni detyruar në atë kohë me lënë objektin? Cila është arsyeja? Fatmirësisht na nuk kemi detyruar kushtimisht me lanë objektin, po na kemi fitu një projekt, i cili është projekti më i mirë që ka ndodhur në komunën e Shtimës. Është objekti i ri i institucionit parashkollor Albiona Aslani në Shtime, cilin e kemi puruar me 29 nëntor të vitit 2021. Faktikisht ka ndodhur një mrekulli për Shtimën edhe jemi transferuar në objektin e ri. Pastaj hapat e kemi pas përgatit, thash që kemi bë planin qysh me rifunksionalizu objektin e vjetër dhe ma vonë me rritjen e numrit kërkesave për fëmijë, me rihap edhe një herë atë objekt. Faktikisht na nuk e kemi hedhë në mbeturina atë projekt, po kemi dalë në objektin e ri, jemi zgjeru. E tash po provojmë të marrim në telefon kryetarin e komunës, zotin Qemajl Alijo, me na tregu se pse ky objekt për disa vite mbeti në gjendje të mjerueshme. Me shpresë që të na hap telefonin, sepse na provuam edhe gjatë rrugës për në Shtime, mirë për nuk ka hapi, po shpresojmë se kësaj rrugë kam na hap telefonin.